Kjo është vizita e tretë në Kiev e sekretarit Blinken që nga fillimi i agresionit rus ndaj Ukrainës në shkurt të vitit 2022. Gjatë takimit me kryeministrin Ukrainës Denis Shmihal, zoti Blinken tha se çdo herë që viziton vendin, befasohet nga qëndrueshmëria e jashtëzakonshme e popullit Ukrainës, forca e ushtrisë së tij dhe udhëheqja shumë e fortë e vendit. I'm here in large part. Jam këtu kryesisht me kërkesë të presidentit Biden për të riafirmuar angazhimin ton për të qëndruar me ju, për të ndihmuar që të keni sukses ushtarakisht dhe të përballeni me agresionin. Por gjithashtu të qëndrojmë me ju për të siguruar që përpjeket për të ndërtuar një ekonomi dhe demokraci të fortë të kenë sukses. Pasi një demokraci dhe ekonomi e fortë janë ndryshimi mes një Ukraine që mbieton e që do ta bëjë një gjë të tillë dhe një Ukraine që lulëzon e që duhet ta bëjë që mundet. Ne do të jemi partnerët tuaj në këto përpjekje së bashku me shumë vende të tjera, tha zoti Blinken. Ndërsa falenderoj zotin Blinken dhe delegacionin amerikan që e shoqëronte atë, kryeministri i Ukrainës u referua sulmit sot të mruz ndaj qytetit të Kostyantinivkas për treguar se çfarë është e gatshme të vazhdojë të bëjë Moska. Sot ndërsa ju ishit rrugës për në Kiev, rusët i kujtuan të gjithë Ukrainës se kush janë ata. Ata demonstruan edhe një herë qëndrimin e tyre ndaj të gjithëve ne, popullit Ukrainës, popullit amerikan dhe botës së qytetëruar. Faleminderit për vizitën dhe guximin tuaj. Ne po e mbrojmë vendin dhe me siguri do të fitojmë, tha kryeministri i Ukrainës. Дякую вашій команді. Vizita e sekretarit Blinken kishte gjithashtu për synim të vlerësonte ecurinë e kundër sulmit tremujor të Ukrainës, e sinjalizonte mbështetjen e vazhdueshme të Shteteve të Bashkuara ndërsa disa aleat perëndimor po shprehin shqetësime mbi përparimin e Kievit në fushën e betejës. Gjatë takimit me homologun e tij Dimitri Kulemba, zoti Blinken tha se Washingtoni ka parë përparim të mirë në kundërsulm, gjë që ai e cilësoi si mjaft inkurajuese. Ai shtoi se Shtetet e Bashkuara do të sigurojnë që Ukraina të ketë atë që i nevojitet për një periudhë afatgjatë, që jo vetëm për të patur sukses në kundërsulm, por që agresioni si ky të mos përsëriten më në të ardhmen. I pyetur lidhur me vizitën e sekretarit amerikan të Shtetit Antony Blinken në Kiev, Zëdhënësi i Kremlinit Dimitri Peskov tha se ishte e qartë se Washingtoni kishte në plan të vazhdonte financimin e përpjekjeve të Ukrainës për aq kohë sa do të jetë nevojshme. Me fjalë të tjera, ata po përpiqen ta mbajnë atë në fakt në gjendje lufte, derisa të bjerë dhe Ukraina si i fundit, duke mos kursyer asgjë. Por kjo nuk do të ndikojë në mënyrën se si po shkon operacioni special ushtarak, tha zoti Peskov, duke ju referuar mënyrës se si Moska e cilson agresionin e saj ndaj Ukrainës. Me gjithë mbështetjen e palëkundur amerikane për Ukrainën që nga fillimi i sulmit rus, disa kandidatë republikan për president kanë ngritur pikpyetje mbi ndihmën amerikane, duke nxitur shqetësimet nëse Washingtoni do të vazhdojë të mbështesë Ukrainën në të njëjtin nivel me intensifikimin e fushatës zgjedhore. Deri më tani, qeveria amerikane ka ofruar më shumë se 43 miliard dollar në armatime e ndihma të tjera ushtarake për Ukrainën. Në gusht, presidenti Joe Biden i kërkoi Kongresit që të miratojë rreth 40 miliard dollar shpenzime shtesë, nga cilat 24 miliard dollar për Ukrainën. Kërkesa mund përballet me kundërshtim në Kongres ku disa republikanë të ekstremit të djathtë, veçanërisht ata me lidhje të ngushta me ish-presidentin Donald Trump, po kërkojnë të ulin nivelin e financimeve që Washingtoni i dërgon Ukrainës.